Shtete bashkurat Amerikës kanë kërkuar nga Shqipëria që të ketë kujdes në dhenjën e së drejtës për azhurnimin e rjetit 5G. Generali James Dromis dhe engarkuara me punë e shubas në Tiran evidentojnë faktin se lënja në dorë kinës do tjetë një kartë më shumë në dorën e vendit të lindjes, ndaj ata apelojnë që kjo qështje të trajtohet me kujdes si dhe në bashkëpunim me partnerët. Konferenca e mbajtur në Tiran me tem sfidat e sigurisë natos për balë teknologjisë kishtë në qëndër të vëmondjes edhe ndërtimin e rjetit 5G. Generali Amerikan, James James, në fjallën e ti, përqoj një mesasht të prerë dhe të qartë për politikën shqiptare, por edhe për mënyrën se si duaj orientuar në këtë fush ka sensitive për kohët e revolucionit teknologjik, si pas ti Shqipria duhet të tregojt e kujdeshme. Ndërkoj që Shqipria pregatitet për të ajornuar rjetet e saj në 5G Vitin e ardhëshëm është e të të rrueshme që lideret e sajtë të vendosin se kuj do t'i besojnë. Shqipëria duhet të mbetet një antare aktive dhe angazhuar e NATO-s. Shqipria duhet të jetë e sigur të bashkohet me 5 gën me ata që ka vendosur NATO po hymë në një botë të pesgë dhe nuk asë një dyshim, është preur më të i James, duke bërë bërthirje për vigilencën nga i Shqipëris, generali Amerikan shtoj se mund të amendojmë si një rip digital dhe një strategji rrugore, me shumë vënde dhe po bjem në një strategji të rezikshme. Kemi shumë arsye për të besuar, në mes të tjera është se Kina e shikon për dorimin e paisjes e saj pesgë si platforma trektarë inteligente të cilat Vendosë në zemër të sistemeve të kompeve në të gjithë globin, të gjitha këto teknologi dhe zhvidhimi digital që ka kina, i apin asaj në dorë një lak shumë të fuqishëm, Endërsa e ngarkuara me punë e Shteteve të bashkuarat Amerikës në Shqipëri Leila Moses Jones deklaroi se Tirana zyrtare është e palëkundur në partneritet me Amerikën, duke u bërë të qartë disa vendeve referuar Rusis apo Kinës se disa gjëra nuk janë në shitje. Është një infrastruktur komplekse dhe kritike. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme. Ka vende kaq të palëkundura në botë në këtë partneritet dhe Shqipëria na bën shumë krenar. Strategjia e Kinës për të përdorur marrëveshjen infrastrukturore por e kam thënë që Shqipëria e ka deklaruar se disa gjëra nuk janë për Liria nuk është për sigurisht që e vlerësoj shumë, është prej Urones. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi kritikoi edhe një herë vendimin e Bashkimit Evropian për të mos hapur negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Kjo dëmton jo vetëm vendet e rajonit, por vetë sigurinë në Bashkimit Evropian. NATO dëmtohet nga këto qendrime konfuze të Bashkimit Evropian. Jemi në kryqëzimin e ndikimeve të huaja, por jo të gjitha vendet në Ballkan kanë perspektivën perëndimore si Shqipëria.